bisedë të ndjerë mes Luisit dhe Ronaldos, duket se pretendenti për çmimin e madh këngëtari Luis Hailey ka bërë një premtim. Ai ka premtuar Ronaldos se nëse fiton çmimin e madh, do t'i dhurojë atij 5000 euro. Në qoftë se unë e fitoj këtë edicion, unë do të falë ty 5000 euro, si kur të jem duke ja falur vëllajt tim. Jo se ti je fukara, por unë dua të t'i falë. A i bën botox, a i hargjën në plajsh nuk me intereson. Unë dua të t'i falë, do i marrë leje kjare sepse ajo do i mbaj. 5000 euro i ke premje nëse fiton, fukara jam vetë, por do t'i japë ty me gjithë shef, është shpreh Luisi kundrejt Ronaldos.